σιγόν. Κούς πω βιέν. Κούς πω βιέν. Κούς πω βιέν. Ήρθε η Ντορίνα. Ντορίνα, τι ε. Κνέσι, τι ο κάμ κτου. Σου κνέσι, εδώ περνέδε. Μπο όμως σου μου σκνέσι, κουρ κέμι μπον άφερ. Ας βρτέ τσέν μαγικ. Δε διέ τσι σέντ γιάν μιστάν μου τμίρ. Dhe kemi shumë telishikues të cilët edhe më shkruajnë dhe i adhurojnë qenë të tyre, i kanë miqtë më të mirë, i duan shumë. Por pyetja e tyre është si mundemi ta edukojmë si boja, që është i dëgjuar, që më doaj shumë sa që çdo fjalë time na ka urdhër dhe kur nuk e kupton diçka, e shikoj që ndalon stepet që mundohet të kuptoj atë urdhër që un po jap. Dhe kjo është dashuria ekstreme që qeni ka për të Zotin në momentin kur kemi këtë lloj lidhje. Bo ka pasur ndonjë aksident? Po, boja pati një aksident. Besoj që nuk ishte për fajt të mjekëve kjo që ne vendosëm, se vendosëm t'i bënim gjilpërën, sepse nuk po bënte pipin, pra që duhet i funksiononin organet e brëndshme, dhe kishin kaluar 72 orë, pra ishte një rrezik. Dhe unë vendosa mos ia bëj gjilpërën dhe i thashë edhe një natë, ai sa do jetoj të rrimë me mua. Dhe fleja të divani i spitalit qendër, në bon, nuk e kam futur në kafas, me të drejtën, na e kam bërë këtë, po pa tjetër. Dhe ishin ditët e verës në gusht, i lash pushimet, u mora me qenin në spital. Dhe ai, si duhet, i këndoja shumë këngën e vetë. Kush është kënga e bosë? Kënga e bosë, që ajo kënga vogël që i këndohet një nulla bebave. Ka mami një koqë të bukur, ka mami një bo. Buqeni cik mami. Shumë e mirë. Dhe, ndoshta është dhe tipi im që nuk i braktis ato që dua, dhe o do e qoja bo në pisja. Dhe ajo të shumë, funksiononin organet shumë mirë, dhe mënyra si shëruar, më thot dhe doktori, që u shërua pa ju infektuar asgjë, vetëm kishte atë dëshirën, do të thotë, jepte forca vetes që të vinte në shtëpi. Dhe nuk e harroj kur e mora në shtëpi, thash do ikim doktori fshehurasi. Dhe lëv ka lëvizur bishtin nga spitali deri në shtëpi ku ka arritur, nuk pushonte bishti, sepse ishte shumë e lumtur që doli nga spitali se 20 ditë aty. Këto janë njerëz. Këto kuptojnë çdo gjë. Faktikisht gjithë dashamirësit e kafshëve din të sillen edhe din të se si të komunikojnë me kafshën e tyre, po disa prej tyre nuk e bëjnë mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe realisht këto këshilla që ti thua duhet ta di kushdo. Duhet ta dinë gjithë ata që marrin përsipër për të adoptuar një qen, një mace ose çfarë do lloj kafshë tjetër, sepse me sa di un ti ke edhe një kafshë tjetër? Një mi, një kavje. Vajza, bësh shaka sepse nuk e di nëse është xhelozi reale, po nga mënyra se si përkushtojmë dhe i bërtas asaj për gozën, se këto zihen shumë, po kjo ja këthen. Do shikosh, besoj ta një vjen. Ti ke dy vajza i bje. Po, dy vajza. Dhe këto zihen shumë, po unë mbaj gjithmonë kraune e saj dhe i bërtas madhes. Dhe ajo ka bler një mi për krishtlindje. Edhe më thotë kam bërë një dhurat dhe kishte kapur në ajër dhe aji ishte në këtë pamje, shku da qaj. Por, thesh do ta heqë. Absolutisht nuk e ishtë datë, nuk e di, do më do, unë o di gjuën e kafshëve, dhe kjo është një problem shumë i madhë i imi, sepse është bërë dhe aji i zgjuar, aji nuk hika në përshpisim inë të tjerë, që të fshijet cepave, por e merë kjo, e bukura këtu, e lëpin, e pastron, ja lëpin fityrën dhe flim bashkë të shpia e qenjet, e lë pak minuta, nuk e lë aty gjithë kozë, e fusë të kafazi ti, dhe këte e gjithë duke u munduar që ta nxjerrin nga kafazi kura i qanë. Këpëton, kjo fut dorën të kafazi që ta nxjerrin jashtë. Dhe këto komunikojnë bashkë, ka një botë shumë të bukur të tyran. Vetëm se kërkojnë bakë për pushtim. Po, duke shumë e zgjuar, në fakt, po vetim ke thënë që bo ka disa sjellje shumë veçanta kur është në ambient hapur, a do dalim që të shofim se si sillet bo, edhe të mësojnë dhe të tjerët. Boja ka një çudit madhe, nuk i do, me qenë të shumë indiferenta. Nuk shkon pas qenëve, kalon një qenë, qëfar dollu qeni të kaloj, nuk i tërheqë vëmëndjen qeni. Por boja ka këto sjellje, i tërheqë vëmëndjen në ku i ki unë, ku jam unë, më ndjek mua, i pjetu ja kërkon kamarierit. Dorina, my mind. I flet kamarierit, i flet njerëzve, një e shoqit e mija, në distancë i gje përshë mund në plajsh nga i siel të qadra ina, ka disa sielje njerëzorë fmi. Si po e kusë po vjen? Kusë, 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 kusë
Shëndetje. Irë si ka ardhur me një... Një kesh, apo mik, është mashkull apo femër? Është një mik tjetër, është miu që Dorina tha më përpara. E mbajnë në këtë çantën e bukur roz, edhe janë miq për kohë kanë përshtyjen. O zoti më. Irë si kur e ke marrë ti miu? Para 2 muajsh. Jam e sigur që ka pasur momente të gëzuara pa fund. Më trego ato më të bukrat, ato më gallatat. Boja ka shëtitur shumë me ne. Mm-hmm. Plazheve, me shoqërinë time, e duan të gjithë një që të gjitha. Dhe boja han fitness. Han pulën time, han bajamet, farat e mia, brokon. Si mund të ndofte ndryshe? Po si mund të hajë qeni brokon? Të jesh qeni Dorina Memës dhe të hash keq? E mësoj, të më thëmë për një javë kjo filloj të hanë dhe brokoll dhe vdes për brokoll sot. Hanë dy botë që brokoll që zot drejt me mamin. Si për kujdes është ti në përbon në si përfaqe, duat them për veshjen, për qesjen që the, kujdesin dhe ajthojnë dhe... Qa bëni ju? Shikojmë i kemi rrugës, besoj, dhe ne futëm i të... Boja provon fustanet vet. Se nuk e dim që masë mund t'i rritë. Dhe gjithmonë ja blej o të madhe o të vogël fare. Që t'mos rrezikosh? Dhe nuk i futet. Kështu që shkon e provon vet. Të kam thënë pa e ribin e sigurimit në Sinder. Unë jam nëse dilën mbrapa te makina e Dorinës, sepse para është dikush tjetër dhe nuk e lejon në asnjë mënyrë vendin e parë. Bo ka marr masat maksimale të sigurisë, ka vënë edhe rripin e sigurimit edhe jemi gati për të bërë rrugë të gjatë. You happy to see me? Po bëjmë një parat. Kjo është një parat për fustanin e bukur. Bo u qeth, u bë e bukur, ju bën të gjitha shërbimet. Unë dua të falenderoj Bon për prezencën e saj dhe sigurisht Dorinën, e cila na kënaqi sot dhe na tha gjithçka që dikush duhet të di kur ka një qen në shtëpi. Dhe se si kujdeset. Ishte kënaqësia ime, ne për qen të lëmë të gjitha punët. dhe nuk e di sa ja e aft kam qenë për të lënë një mesazh që njerëzit duhet i duan kafshë, sepse kjo botë nuk është e imja, se jotja, as e tyre, por është e të tërve. Pra ne duhet të dashkëtojmë së bashku dhe ta duam njëri tjetrin.